Baza e Partisë Socialiste kërkon dorëheqjen e Edi Ramës nga kreu i partisë. Kryetari i degës së Partisë Socialiste për Shkodrën thotë se Rama duhet të zbatoj statutin e t'i hap rrugë figurave të reja për drejtimin e partisë në zgjedhjet lokale. Vendimi i qeverisë për legalizimin e trojeve të zëna nëpërmjet letrave me vlerë ka shtuar fluksin e aplikimeve të qytetarëve për të përfituar tapit e reja. Gjërmëtash në Tiranë janë përpunuar 80% e dosjeve. Europa është goditur nga një Moti keq me shira të rrëmbyeshëm me rrëshqitje të tokës, si pasojë të paktën 6 persona kanë humbur jetën, disa të tjerë rezultojnë të zhdukur, ndërsa koha e keqe ka shkaktuar mjaft dëme në disa rajone. Golashënuesi më i mirë në botë për të gjitha kohërat është austriaku 26 vjeçar Mark Jankon, që luan në kampionatin ndendas me Red Bullin e Salzburgut. Në sezonin e fundit ai shënoi plot 39 gola në 34 ndeshje. Histori më zhurmues do ndaloj sonte në retrospektivën e vitit 1963, që më shumë se gjithçka do të mbahet mend për ndalimin e boksit në Shqipëri, si dhe dënimet e shumta të sportistëve që tentonin të kalonin kufirin. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues dhe përshëndetje nga Departamenti i Informacionit të Televizionit Kombëtar Klan. Mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve për të njohur me ngjarjet kryesore të kësaj të diele të 19 Korrikut. Do flasim më një herë për politikën, për deklaratat e shumta që kanë shoqëruar ditët e fundit pas zgjedhjeve, situatën brenda Partisë Socialiste. Kanë qenë të shumta anëtarët e kryesisë së kësaj force politike, të cilët i kanë kërkuar kryetarit Rama të njohë humbjen edhe dështimin e projektit të tij për zgjedhjet e 28 qershorit, dhe tashmë këtyre zërave i bashkojnë edhe drejtues të degëve lokale që kërkojnë largimin e tij. Më konkretisht, kreu i Partisë Socialiste për kryeqendrën e Veriut për Shkodrën shpreh se Rama duhet të respektojë statutin, të jap dorëheqjen dhe t'i lërë vendin figurave të tjera në këtë grupim të rëndësishëm politik për të drejtuar Partinë Socialiste. Intensifikohen zërat brenda Partisë Socialiste që bëjnë përgjegjës për humbjen kryetarin aktual Edi Rama dhe kërkojnë largimin e tij nga kreu i Partisë Socialiste. Edi Rama, kryetari i Partisë Socialiste për Shkodrën, thotë në një intervistë për televizionin Klan se duhet bërë një analizë thellë për humbjen e zgjedhjeve dhe saktëson se statuti e përcakton qartë që kryetari i partisë duhet të japë dorëheqjen. E rëndësishme është bërja e analizave, sepse nuk ka thjesht një dorëheqje pa bërë analizat. Analiza është ajo që të vënë në pozita pune, të tregon ku janë dobësitë në mënyrë që këto gabimet mos bëhen, mos përsëriten. Dhe dorëheqja pastaj është një proces që normal, thjesht duhet zbatohet statuti i partisë. Në statut thohet në mënyrë taksative, humbsi largohet. Respektimi i statutit është në mënyrë taksative detyrim i çdo anëtarit të Partisë Socialiste, duke filluar nga baza deri te kreu i partisë. Shiroka thotë se ndrimi i kreut të Partisë Socialiste është i domosdoshëm për të pretenduar një rezultat pozitiv të së majtës në zgjedhjet lokale të vitit 2011. Sipas tij, në Partinë Socialiste ka aktualisht figura të reja e me reputacion që mund të realizojnë aspiratat e socialistëve. Nëse Rama do largohet, normalisht që asgjë nuk ndodh, figurat e tjera shumë të mira të Partisë Socialiste, ndoshta edhe me një mënyrë tjetër drejtimi mund ta çojnë Partinë Socialiste në fitoren e 2011-s. Ne kemi figura shumë edhe shumë të mira në Partinë Socialiste, brenda kryesisë dhe jashtë kryesisë Partisë Socialiste, të cilët mund të jenë nesër pretendent për të drejtuar këtë parti, që është një pasuri kombëtare e këtij vendi. Dhe me një proces në kohë, çdo gjë mendoj se do shkojnë në rrugën e duhur. Kërkesa zyrtare e kreut të Partisë Socialiste të Shkodrës për largimin e Edi Ramës nga kreu i Selis Roz pason deklaratat mediatike të Ben Blushit dhe Arben Malajt, që bëjnë përgjegjës Edi Rama për dështimin e zgjedhje, duke i kërkuar atij në të njëjtën kohë që të pranojë humbjen. Do të zhvendosemi në Kosovë, ku përpara procesit të decentralizimit dhe implementimit të plotë të tij, ka përpara sfida të rëndësishme, unë po përmend njërin prej tyre: bindja e serbëve për të marrë pjesë në zgjedhjet lokale të nëntorit. Pavarësisht barierave të tilla e të ngjashme, ministri i përkatës për decentralizimin thotë se procesi nuk mund të ketë të ndalur. Procesi i decentralizimit nuk është proces i dështuar, thot ministri i pushtetit lokal Sadri Ferrati.
Në një intervistë për Klan Kosova, ministri Ferrati thotë se reforma e pushtetit lokal po ecën me dinamikën e paraparë, përkundër thirrjes së Beogradit zyrtar që serbët e Kosovës të mos bashkëpunojnë me autoritetet kosovare. Ai madje thotë se nuk do të ketë shtyrje të decentralizimit, por interpretimi i tij është se nëse nuk krijohen komuna të reja nga zgjedhjet, atëherë në rast se tash këtë herë pra me 15 nëntor nuk instalohen komuna të reja, atëherë vazhdojmë që të diskutojmë se kur do të ndodhin në të ardhmen. Prap, do thotë kjo është mundësi që ne e lëm hapur nga se nuk kemi afatizuar. Sa i përket përgjegjësisë se kush do të duhet të bart fajin në një dështim të mundshëm, Ferrati thotë se institucionet e Kosovës nuk do të ishin përgjegjës në atë rast. Përgjegjës mund të jetë dikush tjetër. Në mungesë të sjelljes më të moderume dhe konform interesit qytetarëve të Komitetit Serb në Kosovë, sjellja e Beogradit, pra, pastaj e disa liderëve dhe disa çarçeve të politikës ekstreme, sidomos në veriun e Kosovës, do të jenë realisht faktorët kryesorë. Duke i parë gjithë këto rrethana, një është e qartë që fjalën kryesore në këtë proces do ta ketë dalja në zgjedhje lokale, për të parë saktësisht se a do të ketë shtyrje të krijimit të 5 komuna me shumicë serbe apo do të krijohen me vonë, siç tha ministri Sadri Ferrati. Premtimi i qeverisë në kohën e fushatës elektorale për ndërtimin e një unazi të re që do të lidhë qytetin e Durrësit me zonën industriale të Porto Romanos është materializuar me nisjen e punimeve për një investim prej 120 milion lekësh, i cili do të përfundojë brenda 6 muajve. Kryeministri i vendit Sali Berisha, i ndodhur në qytetin britetar të Durrësit, është shprehur se qeveria është shumë angazhuar për ndërtimin e ujësjellësit, por edhe veprave të tjera të rëndësishme publike në këtë zonë. Kryeministri Berisha ka inauguruar nisjen e punimeve për rikonstruksionin e unazës së re të Durrësit, një segment i rëndësishëm në rrugën që lidh qytetin me zonën industriale të Porto Romanos. Kjo vepër e financuar nga buxheti i shtetit me një vlerë për 120 milion lekësh pritet të përfundojë brenda 6 muajsh. Gjatë inaugurimit, kreu i qeverisë theksoi se ndryshimi premtuar në fushat po vjen me shpejtësi të madhe. Shpreh kënaqësinë se po festojmë fitoren duke inauguruar fillim në punimeve të unazës së Durrësit, një nga veprat më të rëndësishme të transportit të këtij qyteti. Ky mandat është mandati i ndryshimeve më të mëdha të Durrësit dhe të mbarë Shqipërisë. Ju garantojmë se ndryshimi do ketë shpejtësinë më të madhe në historinë e këtij vendi. Kreu i ekzekutivit premtoi para banorëve të Durrësit se do të financohet në kohën më të shpejtë ngritja edhe një ujësjellësi, i cili do të garantojë furnizimin 24 orë me ujë të qytetit. Ju garantoj se në kohën më të shkurtër do filloj ujësjellësi i Durrësit. Do të jetë një nga vendimet më të para të kësaj të qeverisime. Studimet janë bërë, burimet janë identifikuar. Asgjë s'do penojë qeverinë, cili do që të jetë investimi i nevojshëm do të bëhet dhe ky qytet të furnizohet 24 orë me ujë. Premtimet po kthehen shumë shpejt në vepra, nënvizoi kryeministri, duke thënë se veçanërisht për Durrësin, kjo qeveri është vendosur që me investimet e parashikuara të fuqizojë ndjeshëm qytetin në aspektin industrial dhe ekonomik. Në Durrës janë një seri projekte të mëdha. Është ndërtim e sipër terminali modern i portit. Është ndërtim e sipër nyja moderne e Shkozetit. Unaza, parku energjetik, parku industrial, pra këte 4 vjeçar, Durrësi do të njohë një fuqi që se ka patur kur më parë.
Ndërkohë në një segment tjetër rrugor, atë Lushnjë Ballagat Peqin vijon puna për përfundimin e plot të objektit. Sipas zbatuesve të projektit në fjalë, puna do të vijojë për 12 muaj në përfundimin e plot të tij. Megjithëse në segmentet caktuara të këtyre punimeve, rreth 60% e punës është kryer dhe ritmet konsiderohen të kënaqshme. Rruga Lushnjë Ballagat Peqin është duke u nënshtruar rikonstruksionit total të saj, me fondet e Ministrisë së Transportit dhe Telekomunikacionit në vlerën e 126 milion lekëve për një muaj kanë nisur punimet. Momentalisht punohet në pjesën kodrinore për vendosjen e mureve mbajtëse të rrugës. Ndërtimi këto të bëra për herë të parë në këtë zonë. Sipas inxhinierëve të firmës, punimet në shtresat rrugore kanë arritur në 60% të tyre, në veprat e artit 45% dhe në kanalizimet anësore në 65%. Segmenti rrugor është i gjatë 12 kilometra dhe afati për përfundimin e punimeve është 12 muaj. Rëndësia është se është një zonë litorale dhe bujqësore dhe kështu që lidhë Lushnjë me Peqinin, ka është dy tregje shumë të fuqishme dhe zona ka përparësi shumë të madhe në të, se merret vetëm në këtë kritik. Kështu që jep përparësi është, për mendimin tim, është një investim tavankohën e duhur. Ndërtimi i kësaj rruge bëhet pas 50 vitesh dhe ka një rëndësi të veçantë për banorët e zonës. Zhvillimi i bujqësisë, blegtorisë dhe pemtarisë deri dje të izoluara për shkak të rrugës, tashmë konsiderohen të zgjidhura për popullsinë. Vendimi i qeverisë shqiptare për legalizimin e trojeve të zëna, me anë të letrave me vlerë, ka bërë që të shtohet fluksi i aplikimeve për të siguruar tapite reja në Agjencinë e Legalizimit të Ndërtimeve pa leje në Tiranë. Kreu i Agjencisë për qarkun e Tiranës, zoti Agim Berisha, në një intervistë për Fjoral Diskuron, shpjegon se gjërmëtash janë përpunuar 80% e dosjeve për Tiranën. Agjencia e Legalizimeve ka vijuar me punën për legalizimin e objekteve. Sipas drejtorit të aluiznit për qarkun e Tiranës Agim Berisha, rreth 80% e dosjeve për legalizim në këtë qark janë përfunduar, ndërsa pritet që rreth 2000 dosje të tjera të shqyrtohen në mbledhjen e ardhshme të qeverisë. Ne edhe këto ditë po përgatisim prap materialet për të kërkuar qeverisë për të miratuar një numër konsiderueshëm, mund të jetë 2000 për Tiranën tani, dhe po vazhdojmë normalisht punën me ngarkesë të plotë. Kemi prek të gjitha zonat, sepse Tirana pothuajse është drejt përfundimi i qytetit Tiranës, dhe ne kemi bërë një krehje përfundimtare të tyre dhe në fund të javës janë të mbaruara për të shkuar për në qeveri. Procesi i legalizimit bëhet me dy mënyra. Pra njëra kur qytetari ka ndërtuar në tokë me pranar, pra nuk është pranar vetë, mund të jetë pronë shteti ose pronë e tjetër kujt, që këto detyrimisht duhet bërë me kalim pranësie. Pra bësh pranar me vendim që Krahas kësaj, qeveria do të shqyrtojë dhe vendimin për pagimin e vlerës së legalizimit sipërfaqeve të trojeve të zëna me letra me vlerë. Ndërkohë parashikohet edhe përgjysmimi i taksës së infrastrukturës. Do të vijmë flasim për të tjera informacione, jemi në periudhë pushimesh, natyrisht që bëhen edhe statistikat për lëvizjen e qytetarëve në pikat e ndryshme kufitare. Në bazë të këtij informacioni rezulton se në kufi kanë lëvizur 70.000 persona më shumë, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Disa faktorë kanë ndikuar, por unë do të veçoja dy prej tyre, lehtësinë e marrjes së vizave, por edhe ndërtimin e aksit Rrshën Kalimash, i cili ka shtuar ndjeshëm fluksin e lëvizjes nga Shqipëria drejt Kosovës, nga Kosova drejt Shqipërisë. Implementimi i marrëveshjes së lehtësimit të marrjes së vizave për shtetasit shqiptar që udhtojnë drejt Europës dhe anasjelltas, por edhe inaugurimi i segmentit Rrshën Kalimash ka rritur në mënyrë të ndjeshme statistikat e hyrje-daljeve në pikat e kalimit kufitar. Nikol Ndoci, drejtori i kalimit të kufirit në drejtorinë e përgjithshme të policisë, pohon se nga qershori e deri tani ka një fluks shumë më të lartë lëvizje se sa vitin e shkuar. Janë 46.000 shtetas shqiptar cilët kanë hyrë më shumë se sa vitin 2008 për të njëjtën periudhë për cilën flasim. Njëkohësisht rreth 26.000 shtetas tuaj më shumë se sa në vitin 2008. Ndërsa në dalje janë 33.000 shtetas shqiptar, cilët kanë lëvizur më shumë se sa në vitin 2008 dhe 12.000 shtetas të huaj. Dhe mjetet e përditshme të tyre kemi 65.000 mjete më shumë. Pra, siç shikoni ka një rritje të konsiderueshme të fluksit në pikat e kalimit kufitar. Sipas tij, një nga shkaqet që ka çuar në këtë shpeshtim të lëvizjes ka qenë posaçërisht edhe segmenti Rrshën Kalimash, i cili lidh Shqipërinë me Kosovën. Ndoci u shpreh se fluksi ka qenë i jashtëzakonshëm. Kemi patur një numër të konsiderueshëm të hyrjes së daljes së shtetësve të Kosovës, por edhe të shtetësve shqiptar. Për këtë ne kemi patur një bashkëpunim shumë të mirë me homologët në Kosovë, po punojmë me lista paraprake të agjencive turistike. Kemi hapur një pikë lokale të kalimit kufitar
në kufi me Kosovën. Presojmë, jemi të angazhuar në hapjen e 4 pikave të tjera të kalimit kufitar me Kosovën, të cilat padyshim ndjeshëm do të ndikojnë edhe në përballimin e fluksit. Sipas ndodhësit, bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe vendeve të rajonit ka bërë që të zbatohet praktika një ndalesë një kontroll, duke u përqendruar jo vetëm tek rutina, por edhe tek komunikimi me personat që vizitojnë Shqipërinë. Do zhvendosemi në Durrës, atje ku është zhvilluar ceremonia e diplomimit të studentëve të parë të universitetit të këtij qyteti. Kryeministri Berisha ka marrë pjesë në këtë ceremoni, ku ndër të tjera ka paralajmëruar çeljen e filialit të Universitetit të Durrësit edhe në Peshkopi, si dhe trefishimin e numrit të studentëve për këtë universitet. Kryeministri Sali Berisha ishte në Durrës në ceremoninë e diplomimit të brezit të parë të studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu. Për shkak të një prioriteti të deklaruar të qeverisë siç është arsimimi, kryeministri Berisha tha se do të akordohen fonde të veçanta që do të bëjnë të mundur trefishimin e numrit të studentëve të këtij universiteti. Universiteti juaj ka rreth 3600 studentë. Zoti rektor, objektivi ynë do t'jetë në 4 vjet universitetit të ketë 10.000 studentë. Nuk duhet ne të ndalim përpjekjen tonë që çdo i ri që mbaron shkollën e mesme ta ndihmoj që të ulet në bankat e universiteteve tona. Në këtë vend, me probleme jo të pakta, me nevojat jashtëzakonshme për investime. Investimi të gjitha investimeve mbetet investimi tek të rinjt shqiptar. Kryetari i qeverisë përshëndeti të sapo diplomuarit dhe ripërsëriti angazhimin e qeverisë që drejton për krijimin e mundësive për studim për çdo të rinë në vend. Këtu kryeministri paralajmëroi dhe hapjen e një filiali të Universitetit të Durrësit në Peshkopi. Shqipëria duhet të ketë moshën teknologjike digitale dhe unë jam i bindur që do e realizojmë atë. Drejtues të universitetit tuaj kanë marrë angazhim për të hapur një filial në Peshkopi. I përgëzoj dhe i siguroj se qeveria do t'i ndihmojë ata për të hapur fakultete edhe në këtë qytet. Sikundër ne jemi të angazhuar të favorizojmë universitetet private, të cilat nuk duhet në asnjë mënyrë të shikohen me sy skeptik dhe mosbesimi. Përkundrazi, në një garë të fuqishme, së bashku me universitetet publike, ato ndihmojnë njëra tjetrën për një performancë më të mirë gjithë një rritje. Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës ka 3600 studentë që studiojnë në 4 fakultete. Në planet e zhvillimit akademik, ky universitet shënon bashkëpunime të rëndësishme me universitete amerikanë të Europës perëndimore dhe ato të rajonit. Ministria e Financave ka vijuar në kryeqendrën e Veriut në Shkodër aksionin kundër manipulimit në kazinot dhe lërat e fatit. Madje drejtues të kësaj njësie e cila bën mbikëqyrjen e standardeve të makinave elektronike, thonë se aksioni do të shtrihet në gjithë vendin. Në zbatim të ligjit mbi lojrat e fatit në qytetin e Shkodrës, policia tatimore ka sekuestruar aparatet të tilla, madje edhe duke i gjobitur me shuma të konsiderueshme disa qendra, për arsye se janë vërejtur shkelje të rënda të ligjit që kanë çuar në vjedhje të lojtarëve apo klientëve. Pra siçeni dieni, është një aksion që ka filluar ka 3-4 ditë që ka filluar në Tiranë dhe sot jemi në Shkodër. Ky aksion do të shtrihet në gjithë Shqipërinë dhe ka lidhje me të gjithë aparatet që janë të padeklaruar dhe të pacertifikuar. Duke qenë se ligji i ri ka hyrë në fuqi, ka skaduar me datën 15 Korrik, dhe të gjitha subjektet që nuk kanë bërë certifikimin e aparateve mbas standardeve të kërkuara që kërkon ligji dhe që kanë aparate të padeklaruara, të gjitha do të konfiskohen dhe do të shkatërrohen. Ministria e Financave në zbatim të ligjit ka filluar kontrollin për përputhshmërinë e standardeve të makinave elektronike që ekzistojnë në treg, me standardet e parashikuara nga legjislacioni për lojrat e fatit.
Kështu në qytetin e Shkodrës, aksioni i policisë tatimore është trirë në të gjitha lojrat e fatit. Nga kontrolli u konstatuan lojra elektronike të cilat nuk plotësojnë standardet e kërkuara nga ligji. Eurokazinos në Velipoj ju konfiskuan 6 aparatit të tipit Apex, 2 ruleta dhe tavolina pokeri. Rozafa Palas u gjobit me 10 milion lek për aparatet të padeklaruara dhe ju konfiskuan një numër aparatesh të lojrave të fatit. Kontrolli i tatimeve është shtrirë në të gjithë vendin dhe kanë rezultuar se në shoqëritë Regency Casino SHA, Rozafa Palas, Fito SHA, Simban SHA, Tirana Elektronik, Everest, Joyco 21 e tjerë janë konstatuar lojra elektronike të cilat nuk plotësojnë standardet e kërkuara nga ligji. Këto makina lejojnë që organizatorët e lojrave të fatit të nxjerrin fitime abuzive në kurriz të lojtarëve apo klientëve. Sipas ligjit për lojrat e fatit, jo më pak se 50% e xhiros duhet të përfitohet nga lojtarët, kurse makinat jashtë standardeve lejojnë organizatorët e lojrave të fatit që të përcaktojnë vetë marzhe shumë të ulta të fitimit përmes tarifimeve mekanike të pakontrolluara. Ministria e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës kërkon të bëjë një sqarim lidhur me disa informacione të publikuara në mediat të shkruara. Gjoja për një skandal të futjes së një sesie naftë nga ana e kompanisë Taçi Oil përmes doganës së Vlorës. Në një njoftim për mediat, sqarohet se gjërë më sot, asnjë anije apo vapor me ngarkesë nafte nuk ka hyrë në Shqipëri, pa ju nënshtruar më parë procedurave standarde të bazuara në ligjet e shtetit shqiptar për kontrollin e sasisë dhe të cilësisë. Njoftimi thekson se vapori ndodhet ende në det nën kontrollin e doganës dhe Inspektoriati Qendror Teknik nuk i ka kryer ende analizat e naftës. Në lidhje me akuzat e tjera, thuhet në njoftim, bën të ditur se kompania Stream Oil, e cila ka firmosur një marrëveshje me Meten në përputhje me legjislacionin në fuqi, nuk është as pak në pronësi të bashortit të deputetes së Partisë Demokratike, zonjës Albana Vokshi. Ndalemi në një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në fshatin Mirak të Elbasanit. Petrit Kamami, 58 vjeçar me profesion elektricist, ka gjetur vdekjen teksa ka qenë duke punuar në një shtyllë të tensionit të lartë. Sipas policisë, 58 vjeçari ka rënë në kontakt me tensionin e lartë dhe ka gjetur vdekjen në vend. Trupi pa jetë është gjetur nga banorët të zonës, të cilët më pas kanë njoftuar forcat e rendit. Ky është rasti i dytë brenda një jave që një elektricist mbetet i vdekur gjatë punës. Është bërë e zakonshme në edicionet informative të këtyre ditëve të nxehta të kësaj vere të flasim për këshillat të ndryshme që japin mjekët, sidomos për të sëmurët kronik, të cilët janë më të ekspozuarit për të goditur nga vapa. Bëhet fjalë për të sëmurët me zemër, me diabet, me tension, për cilët mjekët edhe sot këshillojnë të paraqiten tek specialisti, të ndryshojnë dozën e ilaçeve të domosdoshme për stinën e nxehtë. Rritja e temperaturave ndikon jo pak në shëndetin e të sëmurëve kronik, e veçanërisht atyre që vuajnë nga zemra, tensioni, diabeti apo sëmundjet pulmonare. Mjekët kardiolog shprehen se me ndryshimin e temperaturave, pacientët duhet të jenë të kujdesshëm e të konsultohen her pas here me mjekun, pasi mund të kenë nevojë për rregullim të mjekimit në mok të nxehtë. Për të sëmurët që vuajnë nga sëmundjet e zemrës dhe që marrin mjekim të rregullt, do t'i këshillonim që nëse do shikonin të tilla fenomene, gjendje me të fikët që i thonë ose lipodemi në gjuhën tonë, të drejtoheshin mjekut që ata i kuron, në mënyrë që të bëjnë një rishikim të situatës tyre shëndetësore dhe në përputhje me këtë ndryshim të terapisë. Sepse në këto temperaturat mund të ndodhin për shembull që nga humbja e kriprave me djersën dhe zgjerimi më tepër të jenëve të gjakut, mund të ketë ulje të tensionit dhe mos ketë nevojë për atë mjekim që ai merrte rregullisht periodat e tjera të dimrit apo të pranverës. Mjekët rekomandojnë që të sëmurët të kontrollojnë her pas here tensionin, ndërsa ata që vuajnë nga variçet nuk duhet të qëndrojnë shumë në këmbë apo në rër të nxehtë. Që me nisjen e këtij sezoni turistik, ne kemi bërë një panoram të plazheve në vend. Kësaj radhe jemi ndalur në plazhin Tale të Lezhës, i cili është i populluar me pushues thuaj edhe shqiptar nga Kosova e Maqedonia. Ne kemi pyetur e na kanë treguar se investimet në këtë zonë mungojnë. Megjithatë, rëra është e cilësisë lartë dhe bën plazhin shumë të preferuar. Ndjekim pamjet. Një nga zonat turistike mjaft të frekuentuara në rrethin e Lezhës është edhe plazhi i Tales, që mbetet ende i pashfrytzuar duke e krahasuar me plazhet e tjera të vendit. Cilësia e lartë e jodit dhe rërës dhe pasërtia në ujë ka bërë që edhe këtë vit ky plazh të njohë pushues të shumtë.
Ndonë se investimet mbeten të ulta në zonën turistike të Tales, pushuesit ndjehen mjaft të kënaqur me atë çfarë ofron ky plazh. Si vit plazhi i Tales më duket një çik më i mirë. Shpresojmë nga asfalti që po rregullohet. Falënderoj se kryeministri tonë Sali Berisha flas do rekuperohet gjithçka. Plazhi si vjet pavarësisht se ka mbajtur pak freskë, s'pa më ka mirë, por përgjithësi është shumë mirë. Përpara se kemi provuar, tash do shkojmë provuar, më mërmana që kemi kaluar mirë. Ndërhyrjet e bëra si nga ana e qeverisë ashtu dhe nga njësia vendore janë një premisë në ndryshimin e situatës, çka do sjellë rritjen e numrit pushuesve nga viti në vit. Zgjidhja e problemeve në infrastrukturë ka bërë që zonat turistike në veri të vendit të jenë destinacioni kryesor i bashkëkombësve nga Kosova, ku një pjesë mjaft të rëndësishme zë dhe plazhi i Tales në Lezhë. E teksa flasim për plazhe të mbipopulluara shqiptare, edhe si pasojë e motit mirë e temperaturave të larta, kontinenti vjetër krejt papritur është goditur nga një mot i keq me shira të rëmbyeshëm, rëshqitje masive të dheut e të tokës, për pasojë 6 persona kanë humbur jetën, disa të tjerë rezultojnë të zhdukur. Moti i keq ka sjellë edhe dëme të mëdha materiale. Ndiqim pamjet dhe kronikën e përgatitur nga Bora Sadriaj. Moti i keq që ka përfshirë Europën ka shkaktuar 6 viktima në Francë dhe Gjermani. Edhe Italia është përfshirë nga rreshqe të mëdha shiu. Gjendja është më alarmante në Gjermani, ku si pasojë rrëshqitjes së një faqe e mali në Nachterstedt, pjesa qendrore e vendit, të paktën 3 persona rezultojnë të zhdukur. Autoritetet thanë se si pasojë rrëshqitjeve ka dëme të mëdha materiale, pasi ngjarja ndodhi në një zonë të banuar, e cila dikur ka qenë galeria e minierës së Qymërgurit. Po kështu edhe në Francë, situata është alarmante. Në brigjet e Trouvillit dhe Calvados, 3 gra janë mbytur në det, në një kohë që një vajzë 15 vjeçare rezulton e humbur. Forcat e ndihmës së shpejtë vazhdojnë kërkimet për gjetjen e 4 personave të tjerë, të cilët kanë qenë duke shëtitur me varg në bregdetin Var. Por jo vetëm rreth 26 persona kanë humbur jetën si pasojë e shirave të rëmbyeshëm që kanë prekur edhe Pakistanin e më konkretisht qytetin e Karachit, duke lënë pa energji pjesën më të madhe të qytetit. Lajmi bëhet publik nga mediat vendase, në ekran ju po ndiq një pamje të cilat tregojnë situatën e rënduar në Karachi. Agjencia britanike e lajmeve Reuters raporton 15 viktima. Megjithatë ende nuk dihet numri saktë i personave që kanë humbur jetën si pasojë e përmbytjeve. Sipas policisë, me qindra shtëpi janë dëmtuar në një kohë që shumë pjesë të qytetit janë të bllokuara. Shirat dhe përmbytjet shkaktojnë çdo vit dëme të mëdha në këtë rajon. Në vitin 2007, rreth 250 persona humbën jetën nga rreshtet e dendura të sezonit të përvitshëm të shirave. Zhvendosemi në Turqi, një vend i cili edhe ky ka vendosur me ligj ndalimin e pirjes së duhanit në vende publike, një masë drastike e cila synon frenimin e vdekjeve në këtë vend që vjen si pasojë e konsumimit të duhanit. Kryeministri Erdogan ka parapëlqyer ta krahasojë dëmin e duhanit të ngjashëm me të terrorizmit, por në kushtet e krizës ekonomike globale janë pronarët e lokaleve, bareve dhe restoranteve të ndryshme, të cilët thonë se kjo masë drastike do të çojë me siguri në falimentim. Në Turqi hyn në fuqi ligji kundër duhanit, edhe pse mund të duket një deklaratë mjaft e fortë, kryeministri turk Tayyip Erdogan e ka cilësuar jo pak herë duhanin të ngjashëm me terrorizmin. Në bazë të ligjit në fjalë, konsumimi i duhanit ndalohet në kafene, restorante dhe në ambientet e tjera publike. Madje parashikohet gjithashtu një gjop për 32 euro për ata që shkelin ligjin. Autoritetet thonë se synohet ulja e numrit të duhanpirësve në vend dhe përpasoj edhe fataliteteve. Sipas statistikave, çdo vit në Turqi, rreth 100.000 persona humbin jetën si pasojë e sëmundjeve të shkaktuara nga duhani. Në total, 30% e popullsisë, apo thënë ndryshe, 1 në 2 burra është konsumator i rregullt i duhanit. Ashtu si në shumë vendet e Europës, ku ka hyrë në fuqi ligji anti-duhan, edhe lokalet apo restorantet në Turqi, përveç krizës ekonomike, duhet të përballen tashmë edhe me humbjen e një numri të madh klientësh, pra me një humbje të madhe fitimi. Pronarët e kafeneve thonë se ligji anti-duhan kërcënon seriozisht të çojë drejt falimentit biznesit e tyre. Sonte në mbrëmje në orën 21 si çdo të diel do të keni takimin me programin e vëllezërve Laço, histori me zhurmues i cili në retrospektivën e vet do ndalet bashkë në vitin 1963, i cili mbajt mend për shumë ngjarje, por do të veçoja 2 prej tyre: ndalimin e boksit në Shqipëri dhe dënimet e sportistëve që tentonin të kalonin kufirin. Ne kemi disa momente nga ky program.
Këtë mbrëmje në histori me zhurmues do të qëndrojmë në disa nga ngjarjet e vitit 1963. Është viti kur boksi profesionist hiqet nga kalendari sportiv. Si dhe pse u ndalua boksi në Shqipëri. Një nga personalitetet e shquara të boksit do të tregoj për kohën kur ky sport u ndërpre për të rifilluar pas viteve 90. Si e priti në përgjithësi opinioni sportiv këtë vendim dhe boksierët në veçanti, cilat ishin shkaqet që e çuan Ahmet Golemi në burg dhe pasqyrimi i tyre në shkrimet e tij, historia e një boksieri të apasionuar për letërsinë. Unë për të kam shkruar nuk përmendem se ka nduar jetë. Ministër të tjera, më tha ti, dhe me që jedim të gjitha, ke marrë një thorë, 500 lekë që kafe Tiranë, tha nga gëzimi ma, tha për mua me taliun, tha që i ke folu të rive me pasion për ta, tha ndërkohë që boksi ishin ndalua. Dhori Gërnjoti, një tjetër boksier, do t'jetë personazhi i radhës në histori me zhurmues, i cili mendonte se ardhmja e tij ishte në ringun profesionist. Tentativa e parë për aratisje nga Shqipëria, si dhe tentativa tjetër për aratisje nga burgu, janë ngjarjet ku do të qëndrojë mbrëmjen e sotme ish boksieri në rrëfimet e tij. Unë si person që kam hyrë në aktivitet tamam, ka qenë viti 59. Kanë 59, 60, 61, 62. Kur unë i dhash fund boksit, se boksi më mori fund në 63, që e oqi me liqë që u oqi nga regjimi. Po, një vit për para, unë pata një fatkeqësi, rash brenda në... Uran Kostreci, mësuesi dhe poeti që njohu diktaturën komuniste dhe tentoi të arratisej, është një tjetër i ftuar për sonte. Dënimi dhe ridënimi në burgun e Burrelit, si dhe më pas internimi janë 3 etapat që kaloi jeta e tij. Është kjo ndalesa e fundit për sonte në histori me zhurmues. Pata dhe një poezi për Enver Hoxhën, kundër Enver Hoxhës, që e mbanje me mend, po në një herë e hithkim të pastë që të bënje në një rregullim. Edhe një ditë, aty, se nuk dua që të përmend emrin, e një njeriu që i dyshim të në dhomë, ku ishim me arsimtar, unë harova, në një libri, edhe për 2 minuta u ktheva, edhe nuk e gjeta atë. Pra, ajo që unë shëndërmend me kohë që ta bënje që të nisë që t'itje, u bëj detyrueshme t'itje me një herë si tash ajo të marrëstojnë. Të dielën e ardhshme do të ndalojmë në vitin 1949 me disa nga faktet dhe historitë e rëndësishme të këtij viti. Na ndiqni për sonte në mbrëmje në orën 21. Tani do të ndalem në një çast in memoriam. Gramos Pashko, profesor i ekonomisë, një ndër zërat më të spikatur të viteve të demokracisë, kujtohet nga miq të afërm, kolegë dhe nxënës në 3 vjetorin e ndarjes nga jeta, në fluturimin pa kthim të helikopterit Bell 222, mbrëmje në 16 korrikut të vitit 2006. Gramos Pashko i mungon sot familjes, miqve, të afërmve dhe studentëve, që nga 16 korriku i vitit 2006 profesori nuk hyn më në auditoret e universitetit dhe zëri i tij nuk dëgjohet në orët e leksioneve të ekonomisë. Sot, ndoshta askush nuk do të donte të silte në mendje aksidentin tragjik që i mori jetën, ndërsa luftonte për të. Për të gjithë ata që e njohën, që patën rastin ta takojnë qoftë edhe një herë, sjellin në kujtesë vitalitetin, energjinë dhe seriozitetin që e karakterizonte. Ishe vërtet shumë induktiv këtë njerëz, impononte emocioniste, suggestiv. Elokuenca e tij, kultura e tij, si dhe lehtësia e tij për të hyrë në raporte sociale. Për Gramozën s'kishte një diferencë të madhe nëse fliste me një shkencëtar apo fliste me një njeri fare të thjeshtë në rrugë, me një rojtar do të flas. Gramozi i përkushoi një lloj bisedës, i jepte një lloj vetvete këtë tjetri në komunikimin e tij. Dhe ka qenë një aftësi që jo shumë njerëz e kanë. I besonim shumë bashkëpunimit reciprok, që të ndërmerrnim her pas here aventura të tilla edhe kur ishim në opozit me njëri tjetrin politike, për të përfaqësuar vendin në mjedise ku duhesh konkuruar. Si eksperti ekonomisë dhe rektori i Universitetit të New Yorkut, Gramos Pashko kishte dhënë kontributin e tij në arsimimin e disa brezave. Por ai do të spikaste gjithashtu edhe për pjesëmarrjen aktive në jetën politike të vendit. Në radhët e grupit të dhjetorit 90, Pashko ishte një zë i fuqishëm kundër regjimit komunist. Në vitin 1991, kur Partia Demokratike fitoi zgjedhjet, ai u emërua zëvendës kryeministër dhe ministër i ekonomisë. Ndiqte absolutisht me një vëmendje të jashtëzakonshme të gjitha zhvillimet.
një oponent i shkëlqyer i vendimeve, i reformave, por dhe mbështets shumë i çmuar i tyre. Me largimin nga politika, Pashko vijoi rrugën akademike, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Skoci, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Greqi. Kur vendosa të bësha pjesë e këtij universiteti, një nga arsyet kryesore pse bëra këtë zgjedhje ishte siguria që mbarte emri profesor Pashkos. 3 vjet pasi është ndarë nga jeta të afërmit dhe miqt, kam përkujtuar atë dhe Rubeni 24 vjeçar që humbi jetën në të njëjtin aksident ajror. Kujtimet e miqve janë të gjalla dhe ricjellin profesor Pashko në të gjithë dimensionin e tij human. Ne kalonim orë tëra në studion, ose në bodrumin e famshëm të Gramos Pashko, ka qenë bodrum legjendar do të thosha muzeal, më vjen shumë keq e shprishur, por ajo që më në përshtypje ka qenë si unë ka pas me qindra ndoshta, që hynin dhe dilin atë shtëpi, që në atë shtëpi dhe kur s'kishte njeri nuk e kemi gjetur kur derën mbyllur. Sa herë që takoheshim ishte pa i mirë kuptim, pa i humor, që Gramozi ishte i famshëm për këtë, që mund të gjallëronte një tavolinë të tërë me humorin e tij, me gjenerozitetin e tij, shumë gjeneroz të dy, Moza dhe Gramozi. Fluturimi i fundit i Bell 222 i mori jetën edhe mjekut Sandër Baloj, si dhe pilotëve Vangel Çondi dhe Mushçeba e Qemalkoni. Në kujtimin e akademikut të njohur dhe politikanit spikatur bashkohet edhe nderimi i Departamentit të Informacionit të Televizionit Kombëtar Klan. Nderuar të shikues, me këtë çast në memoria ne kemi mbyllur edhe edicionin qendror të lajmeve në televizionin tonë, në një orë me ngjarjet kryesore të kësaj të diele, e sigurisht për më shumë informacione nga vendi dhe nga bota, tashmë ju e njihni dritaren tjetër të komunikimit. Klikoni tvklan.al për të na ndjekur 24 orë live online në programacionin e televizionit tonë. Shikim të këndshëm programit në vijim dhe ju uroj të gjithëve një fillim jave të këndshëm për gjithë ata që punojnë, e sigurisht për pushuesit që kanë zgjedhur Bregdetin shqiptar për të kaluar këtë ditë. Mirupafshim.